Kur ira kundër një personi. Po, apo në gjithë lojën. Në gjithë lojën që bën ju. Në gjithë lojën kemi pasur kundër një personi, kundër një situate. Është fiksa ju që the me fjalët tua. Ki jeni zgjedhë me qenë me njëri tjetrin kundër shtatë. Unë kam zgjedhë atë kundër shtatë, ma kam bëu hapur. Po pakt është edhe ky. Ta zgjedhësh ta kesh ta sulmosh. Jo. Është vetëm. Smurish më zgjedhë më smukona. Nuk është pakt. Unë kam zgjedhë atë kundër shtatë. Ky nuk është pakt. Nuk është pak. Pak është kur ulesh me njëri tjetrin dhe ti bën plante kështu kështu. Kjo është kur ulesh me dikan dhe diskuto për një plantë të caktuar apo jo. Pakti. Nuk është pak. Unë shoh edhe në tresh, në trekant bashkë me Ilisën e shoh. Ju vesh një sand, po kjo temë hap. I kusot se ka qenë. Se ja jep atë. Lediona, vendos mikrofonin. Lediona me meritonin ose e ke këtu Ledion? Jul. Mos është kjo? Ta nxojm Lediona me meritonin, Roza. Se nuk e kam tjetër me dikën tjetër. Që aty është problemi që na ka pengu neve. Çdo temë që u bote dy persona, ju keni marr, pse s'reagove dhe u harrua jo. Se kanë marr këta, kanë ndërhy këta dhe kanë dalë te njëri tjetri. Po çato jam ka i tham, ç'kjo na ka pengu neve gjatë gjithë kohës në shtëpi, dhe se cili e ka thonë të njëjtin mendim. Okay. Marrvesh kanë rënë dakord. Kanë rënë dakord. Okej, tashi a jeni të bindur që këtu s'ka një pakt që nga fillimi? Unë jam e bindur që s'ka pakt. Tani unë kam 5 veta që janë të bindur. Bashkëpunim në mënyrë indirekte. Po, Lejon. Bashkëpunim në mënyrë indirekte, o Lejon. Apo jo pakt, jo që jeni bashkë dhe kam pyetjen finale. Jo, më pyetja finale është, nëse 5 veta thonë s'ka pakt, si ka mundësi që e thotë mes primit që kam pyet gjithë dhe gjithë mendojnë që ka pakt? Dhe s'reagoj asnjëra nga ju? Po ju se ka përdorur ai termin pakt. Po pra, do të thonë që nuk e kam dëgjuar që është përdorur si term. Ama bashkëpunim në mënyrë indirekte ju bashkë. Marrveshje. Kemi marrveshjen edhe pse s'foli asgjë. Ne kemi një marrveshje. Në një mënyrë, në një farë mënyrë po. Në një farë mënyrë, a do të ishte Ariola i bie marrveshje? A ti kishe marrveshje me Sarën? Po pakti është tjetër marrveshje. A ti edhe ti kishe marrveshje? Unë që kam pas një debat me Sarën, jo, sepse ju ai ka Ariola isha në sa desha me të Ariola ishte në mes të fjalës për ta thënë. Unë u zunë një herë me Sarën, maksimumi 2-3 herë, po mrena 3 ditëshve dhe ishte një debat e vazhdueshëm për 3 ditë. Kurse ti me Romeon, që në momentin që ke hyë, e deri tani, çdo debat që bëhet në këtë shtëpi, futeni ju të dy dhe dilni ju të dy dhe nuk ka lidhje. Është vërtet. Jemi disa veta, po është e vërtetë se jemi 5 veta që themi është e vërtetë. A mund të argumentojmë? Patjetër. Të dëgjova shumë mirë. E para unë me Romeo nuk jam zonë për 3-4 javë vjeshtë. Si na pas asit debat. Zero debat. Se ka qenë Rociano. Situatat e juja, veç pak. Situatat e juja, po. Ju lutëm. Unë me Romeo për balë. Situatat juja, jo. Unë me Romeon për balë s'kena pas asnjë debat përveç lojës me litarë. Po. Asnjë. Po. Zero. Po, shumë vërtet. Pra i ku rapo, Frances, lutëm se për ty e kam. Pra rapo që është qënë fillim, nuk të ndodhë. Po no, nuk është vërtet, se keni pas në gjëna të vazhdush. Le, po kjo është situata këta që kanë kryu vetë. Unë po them me njëri tjetëri. Po. Se që kam pasur me Rozën, a i me dike tjetër, mua be tjetër, së më intereson kjo. Po, të pas ta je fut ti, ose është fut tjetër. Po, po, vita ajo. Pra një s'kina pas. Jo. Përveç asaj me... Litarë. Vjen nga Cianua, dhe në godet të dyve për një erësh. Bap. Se cilit veç e veç, por në godet. Po. Mas dhe i mu me Gazin, mas dhe i mu, mas dhe i Romeo, se vazhdoj me Romeo. Dekor? Tani, unë dhe Romeo, kishim se cili pun me atë pun. Se cili me sa vetë. Dhe sa e do në të jashtë dhe doja dhe unë jashtë. Sepse, unë e kështë cilësu si një lojtarë që erdi me një shpatë, direkt me rakë kokës, bapë,